Përshëndetje të gjithëve live nga studio Sport News, mirë se vini në takimin tonë të parë të javës. Është e pamundur që këtë sezon të flasësh për titull apo favorit, një diskutim që nuk u zbardh as pas javës së 35. Rezultatet që prodhoi kjo javë mbi të gjitha fitoria e vëllaznisë në kryeqytet me rezultatin 0-1 bëri që titulli të vendoset në javën e fundit. Festoi edhe Teuta pas barazimit pa gola në transfer të kundër Laçit, një rezultat që i afron gjithnjë më shumë me titullin kampion. Festojnë edhe në Korçë pas fitores 2-1 ndaj Kuksit, një sukses që i siguroi matematikisht në bijetesën, duke shmangur edhe zonën play-out. Në barazim 1-1, përfunduan dy sfidat e tjera, Apolonia Tirana dhe Kastrioti Bylis. Me vetëm një gol diferencë kryeson Teuta në kuotën e 63 pikve, po ajse edhe Vllaznia. Në vendin e tretë rënditet Partizani me 62 pik, një më shumë se Laçi, vendi të katërt. Matematikisht, të katër këto ekipe janë në garë për titullin kampion.